Ndërkohë nga ana tjetër kam një zonjë. Ajo sigurisht që nuk është punonjëse policie, po emri i saj edhe për publikun prej vitesh tashmë është e lidhur ngushtësisht me policinë e shtetit. Ajo është Esma Malushi, është ndjera e Gani Malushit, një nga emrat që le të themi është nderi i policisë, një nga yjet mbase nga më të rëndësishmit atyre yjeve që janë memoria e policisë së shtetit, atyre heronjve që kanë dhënë jetën për të mbrojtur uniformën dhe për të mbrojtur shtetin, atë pjesë të rëndësishme të shtetit që ata përfaqësojnë. Mirëmbrëma zonja Malushi, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën. Duhet të falenderoj të gjithë pjesëmarrësit në panel. Jam specialist që njohin policinë, jam njerëz që kanë luftuar me krimin, jam njerëz që janë luftuar nga strukturat drejtuese të larta dhe falënderim shumë i madh për ju, pasi mora një nxitje, një hap për të vërtetu se sa e inkriminume ka qenë policia shtetit edhe në vazhdim. Do me thënë, Esma, ti mendojnë që me çfarë sheh në përditshmëri, nuk është diçka e re në policinë e shtetit? Jo, absolutisht jo. Të gjithë ato në panel janë sulmu me grushta mas shpine dhe tregojnë, po tregojnë tamam realitetin që kanë përjetu. Si ishte realiteti i bashkëshortit të në të ndjerë? Në raport me kolegët, në raport me ndeshmërin, në raport me presionet dhe inkriminimin e radhët policisë? Unë pajtohem me menimin aty që pos e deshe profesionin, pos që idealist në punën që bën, nuk e përtejtë skur për para. Në strukturat e policisë duke spastru në mënyrë të pamshirëshme të gjithë njerëzit e aftë dhe të fut brezin e ri, e degenerun policinë e shtetit dhe e humi funksionin e saj.